Përshëndes të gjithëve nga ekrani Abo C News. Unë jam Kassandra Pali, mi së bashku me hapësirën informative Shqipëria sot për të gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme, duke u ndalur menjëherë tek informacioni minutave të fundit, bëhet fjalë për ekstradimin nga Seuli të një shqiptari të dënuar me burgim të përjetshëm nga drejtësia shqiptare. 50 vjeçari ishte aratisur në 97-ën nga burgu ku vuante dënimin për vrasje dhe plagosje. Lidhem për të tjera detaje me kolegun Ervin Leka. Ervin, përshëndes, çfarë ke mundur të mësosh lidhur me finalizimin e këtij ekstradimi që ndodh për herë të parë nga Korea e Jugut në Tiranë? Ju përshëndes, në fakt bëhet fjalë pikërisht për ekstradimin e Ervin Shahinit, një 50 vjeçari shumë kërkuar nga drejtësia shqiptare për shkak të dënimit të dhënë nga gjykata e apelit me burgim të përjetshëm për këtë shtetas, pasi dyshohet për akuzat e vjedhjes me dhunë me pasoj vdekjen. Janë pra tre akuza, në fakt është vjedhja me dhunë e kryer në bashkëpunim, si dhe akuza e tretë, largimi të burgosurit nga vendi i qëndrimit. Pikërisht Ervin Shahini njihej në të paktën në Seul fshihej në identitet identitetin e një tjetër shqiptari për sa i përket emrit pra Spartak Lazaj, duke tentuar që të fshihet autoriteteve atje në zonën e Seulit, në një zonë rezidenciale ku fshihet tashmë prej vitesh të paktën sipas hetimeve, ndërsa është konsideruar pra Ervin Shahini edhe si makthi i taksistëve, pasi në vitin e largët 1995 ai pra të paktën sipas policisë dhe asaj se çfarë u është akuzuar, dyshohet se ka vrarë pra një person, një taksist dhe pasi u merte automjetet e tyre, pra i grabiste dhe më pas i vriste, por duke përdorur edhe mjetin e thik të paktën si pas ngjarjeve që ka mundur të dokumentoj policia, por po ashtu akuzohet edhe për tre plagosje të tjera të rënda të pikërisht taksisteve, pasi si që duket ishte skema e ti e përdorur në vitin 1995. Përsa i përket këti personi, policia ka mundur të siguroj informacion pra Interpol Tirana që në vitin 2015 për lëvizjet e ti, ndërsa vetëm së fundmi është bërë i mundur pikërisht lokalizimi në zonën e Seulit të këtij personi, pra të Ervin Shahinit, 50 vjeçarit, dhe më pas në janar, në fillim të janarit të këtij viti, është bërë i mundur arrestimi i ti në Seul, ndërsa tashmë është ekstraduar gjatë mesnatës në Shqipëri, duke bërë edhe ekstradimin e parë nga shteti i Seulit, pra nga Korea e Jugut, për në drejtim të Shqipërisë. Për sa i përket pra këtij personazhi, në vitin 1997 ai mundi që të arratisej edhe nga burgu ku po kryente edhe arrestimin, pra pasi u arrestua dhe u kap nga policia, dhe që nga ai vit policia nuk mundi që ta gjej, por tashmë fal bashkëpunimit të Interpol Tiranës me zonën e Seulit kanë mundur që ta ekstradojnë në drejtim të Shqipërisë. Ervin, nuk e di nëse mund të themi në mënyrë të përmbledhur të gjithë historikun e veprave dhe krimeve që ai ka kryer, pra 50 vjeçari, nëse mund të themi në mënyrë të përmbledhur gjithë historikun e veprave penale për cilat ai akuzohet. Të paktën policia ka faktuar 4 ngjarje në vitin 1995, bëhet fjalë për datën 15/5 të vitin 1995, ku në bashkëpunim me dy persona të tjerë Ervin Shahini ka plagosur me thik dy taksistë, të cilët pra shërbenin në zonën e Tiranës dhe më pas u ka marr edhe automjetin. Ngjarja tjetër bëhet fjalë për 10/7 të vitit 1995, ku po ashtu ka plagosur me thik një person, ndërsa me 27/8 të pëtë njëjtit vit 1995, ai ka vrarë një taksist duke rrëmbyer parat që kishte, por edhe automjetin e tij, ndërsa po ashtu një 2 muaj pas kësaj ngjarje, pra pas vrasjes së taksistit, ai ka plagosur rënd me thik edhe një tjetër taksist, pra të ndodhur në tetor të vitit 1995. Në fakt këto janë disa nga veprat penale për të cilët akuzohet dhe tashmë nga gjykata e apelit është dënuar me burgim të përjetshëm edhe shtetasi Ervin Shahini, që tashmë pritet të vuajë dënimin në vendin tonë. Ervin, ky është ekstradimi i parë që ndodh nga Korea e Jugut drejt Shqipërisë, por a do të jetë ky ekstradimi i fundit? Ka policia shqiptare informacione për të tjerë shtetas shqiptar që mund të fshihen në Korenë e Jugut?
Në fakt, Interpol Tirana, si të tham, pra që nga vitit 2015, ka marrë informacion se ky personazh fshihej në Seul, por tashmë të paktën si pas asaj, nuk kemi ende persona të identifikuar që mund të fshihej në zonën e Seulit, por si pas informacioneve që disponojmë nga policia e shtetit, por edhe nga Interpol Tirana, shqiptar të shumë që tashmë kërkohen nga drejtësia shqiptare për të vendosur për ball ligjit fshihen jo vetëm në shtete si të Koresë së Jugut, por edhe në zonat e Amerikës Latine, të paktën sipas informacioneve apo Dubajt, siç një parandryshe edhe parajsa e të shumë kërkuarve shqiptar, por jo vetëm, ndërsa vetëm gjatë këtij muaji ose në muajt në vazhdim mund të kemi edhe një vizitë të ministrit Tauland Balla pikërisht në Dubaj për të bërë të mundur edhe marrëveshje të ekstradimit për sa i përket personazheve që dyshohet se fshihen në këtë shtet. Të falenderoj Ervin për gjithë informacionin që përcolle. Kryebashkiaku i Tiranës ju përgjigj opozitës, e cila e ka kërkuar dorëheqjen pas problemeve të disa zyrtarëve me drejtësinë. Erjon Velia i tha se Argita, Shkëlzeni, Meta dhe Kryemadhi nuk mund ta marrin kurrë bashkinë, ndërsa kanë vrarë njerëz në bulevard dhe në Gërdec dhe vet janë nën hetim për korrupsion. Erjon Velia i foli sërisht për disa zyrtarë të bashkisë të vënë në pranga apo nën hetim nga SPAK. Kryebashkiaku i Tiranës theksoi qasjen e tyre ndaj institucioneve të drejtësisë dhe atë të vetë bashkisë, ndaj ish drejtorëve për të cilët tha se duhet të sqarojnë sa më parë problemin e tyre me drejtësinë. Ish kolegët tanë, sa po morëm vesh lajmin, shkuan vetë në polici. Ndërkohë që në kohën e këtyre dilte kryeministri, dilte Luli, se do të dilte kryeministri, dilte kryetari i bashkisë, do të dilin të gjithë të mbronin gardistët që vranë me plumba në mish. Kolegët që kanë këto sfida me drejtësinë, sigurisht që uroj të zgjidhin sa më shpejt. Edhe sigurisht që uroj që pafajsinë e tyre ta provojnë gjykat. Në një vend që e bën gjyqin përpara se të flasë gjyqtari dhe ta bën fletrufen tamam sinkon e sigurimit të shtetit, përpara se të dihen faktet dhe përpara se të ketë secili mundësinë të shpjegojë përpara drejtësisë. Velia i komentoi protestën para bashkisë duke u shprehur se qyteti nuk mund të lihet në duart e Argitës dhe Shkëlzenit. Fëmijëve të ish kryeministrit që pohetohet nga SPAK për korrupsion. Teksa vet janë të paditur në SPAK, vet janë me masa sigurie, vet thonë lironi babin, dhe ndërkohë kanë kurajo për një gjë që s'ka mbaruar akoma hetimi, që ne duhet ta shohim në gjykat, provohet ose pretendimi prokurorisë, ose pafajësia e ish kolegëve tanë, po ta dëgjosh këtë nga goja e Argitës dhe Shkëlzenit, që vranë njerëz dhe të thuash të lëmë bashkinë, që të vinë ta hedhin erë si Gërdecin, kjo është kuthret çamedi. Kryebashkiaku i kujtoi dhe Ilirmetës se Bashkia e Tiranës nuk është si partia e tij. Parti private, familjare dhe e shqyen. Imagjino ti lësh Ilirmetës qytetin. Edhe me gjendjen e rënduar mendore që është tani, imagjino ç'i bën Tiranës ai. Domethënë ai dy paralele të bashkisë ku bën Instagram në te lapidari dhe i shkatroi. Imagjino ti lësh Ilirmetës qytetin, edhe Monikës, që ta bëj qytetin rrushë kundla. Velia tha se punët e suksesshme të partisë kanë çuar dhe do të çojnë Tiranën përpara. Ai garantoi qytetarët për fitoren e radhës së socialistëve. Velia garantoi se shumë shpejt bashkia do të marrë masa konkrete për të rritur kontrollet në struktura dhe garantuar transparencën në punën e saj. Partia Demokratike e Lulzim Bashës, që bojkotoi grupin e punës për ligjet e rëndësishme të ngritur me dakordsinë e Partisë Socialiste dhe Rithemelimit, do të mbetet jashtë reformës zgjedhore. Grupi i punës miratoi 4 ekspertët për këtë reformë, 2 nga Partia Socialiste, 1 nga grupi i Berishës dhe 1 nga Partia e Ilirmetës. Lulzim Bashës do të ketë as ekspert zgjedhor në grupin e dialogut për reformën zgjedhore. Përfaqësues të Partisë Socialiste dhe ata të opozitës u takuan sërish dhe miratuan emrat që do të ndihmojnë për të korrigjuar ligjet zgjedhore. Bojkoti që Basha vendosi të aplikojë edhe për këtë grup pune do t'i sigurojë atij një stol jashtë fushës së lojës. Socialistët do të ndihmohen nga eksperti i tyre Eridian Saljani, por në formacion kanë marrë edhe Viktor Gumi, një ish deputet i Sali Berishës, i cili prej vitesh e ka braktisur liderin historik dhe tashmë ofron ekspertizë për Edi Rama. Opozita përfaqësohet me Ivi Kason nga Rithemelimi i Berishës dhe me Silva Cakën nga Partia e Ilirmetës. Palët nuk kanë ende pika të përbashkëta konsensusi, por opozita shpalosi listën e dëshirave. Të specifikojmë dhe të forcojmë dhe ndëshkimin penal.
dhe politikën penale lidhe me krimet zjedhore. Ne duhet shkojmë në praktikën që ka Belgjika, Greqia, Australia, që kanë futur votimin e detyrshëm pikërisht për këtë. Ne duhet trajtojmë problemet e sistemit zjedhore. Dakordësia e 5 qershorit 2020 është shumë e rëndësishme. Duhet kthehemi tek ajo dakordësi. Socialistët duan depolitizim të administratës zgjedhore, por janë të bindur se zgjedhjet mund të bëhen edhe nëse kjo reform dështon. Grupi i punës firmosi këtë dokument duke vendosur që t'i drejtohet sërisht OSB Odirit për ndihmës dhe ekspertizë teknike. Ish deputetja e Partisë Demokratike Laila Përnas ka thotë se opozita është jashtë loje ndërsa qytetarët janë të zhgënyer. Ajo tregohet skeptike për federatën e opozitës që siç thotë nuk do të funksionojë. Ish deputetja e PD-s Laila Përnas ka thotë se opozita shqiptare është jashtë loje. Duke folur në ABC News, Përnas ka mbajtur një qëndrim kritik ndaj opozitës shqiptare. Dhe thot se me mënyrën se si është sjella jo ka shkënjyer qytetarët. Jashtë loje e Bjatha, nuk është e përfaqësuar. Dhe asnjëri nga këto nuk e përfaqëson dot. As ka statusin, as ka moralin ta përfaqësoj. E Bjatha do një organizim me themel, një organizim total, sepse njerëzit janë tërhequr. Pse janë tërhequr? Se janë zhgënjur. Janë zhgënjur edhe nga vetë PD-ja dhe janë zhgënjur edhe nga aleatët e PD-s. Përnas ka tha se të gjithë po luftojnë të futen në lista për deputet në zgjedhjet e 2025-s, tërsa kryetarët aktual janë thjesht fosile. Shumica dërmuese janë thjesht deputet listash, edhe me pazare troç ose me rrugë të ndërthorta të kapin një mandat, të përfitojnë një mandat deputeti, ndërkohë që s'kan fare merit për ta pasur atë. Por realiteti është që këto kryetar partish, qof PD-ja, qof Themelimi, qof këto partite vogla, kanë një lloj ngurtësimi dhe kanë ngelur si fosile. Përnas ka tha se Djatha duhet të ishte përtej mini strukturave politike, ndërsa sipas saj, është e quajtura federatë opozitës nuk ka për të funksionuar. Po ndiqni Shqipëria Sot, vjoj me lajmet, një punonjës si policisë kufitare në portin e Durrësit ka përfunduar në prangat e policisë, agjencia e mbikëqyrjes policore në bashkëpunim me prokurorinë e Durrësit, ka prangosur efektivin Besart Xhaferi. Me detyrë kontrollor në stacionin e policisë në portin e Durrësit, ai është i dyshuar për veprën penale shpërdorim detyre. Nga hetimet e kryera nga AMPO, dokumentua me prova se 37 vjeçari ka shmangur qëllimisht kontrollin e një automjeti të nisur nga Durrësi drejt Barit, në të cilin pala italiane gjeti dy pistoleta. Pensionistët, studentët dhe kategoritë në nevojë tashmë mund të kenë një llogari bankare pa kosto. Aktualisht në Shqipëri e marrin pensionin në bankë rreth 10% e pensionistëve dhe grupeve vulnerabël, ndaj kjo nismë synon që të shtojë pagat në rrugë bankare. Shumë pensionistë thonë se e marrin pensionin në postë pasi nuk din të kryen siç duhet procedurat online. Pensionistët mund të zgjedhin tashmë që të marrin pensionin në bankë me zero kosto. Ligji për llogaritë bazike ka hyrë në fuqi dhe parashikon që edhe studentët apo personat që marrin ndihmë ekonomike mund të hapin një llogari ku edhe transfertat brenda vendit mund t'i realizojnë pa komision. Drejtori mbikëqyrjes financiare Denis Dërralla tekson se kjo nismë ka në fokus rritjen e pagesave nëpërmjet sistemit bankar. Përfshihen rreth par pensionistët, masa më e madhe e kësaj shtresë të popullsisë, por edhe të gjitha shtresat e tjera të marginalizuara, duke përfshirë këtu të gjitha ato shtresat popullsisë që marrin ndihmë sociale, studentët, të rinjt në përgjithësi, qofshin këta dhe jo student, deri në pikën ku ne kemi përfshirë në ligj edhe të gjithë të huajt që kanë marrë statusin e refugjatit në Shqipëri. Këto llogari do të japin mundësinë e përdorimit të shërbimeve bazike, pra transferta, pagesa utilitare, mbushja me fonde, tërheqja e fondeve. Pritshmërit janë që përdorimi i bankës për tërheqjen e pensionit të bëhet një praktik, sidomos për vitet e ardhshme. Aktualisht në vend e marrin pensionin në bankë rreth 70.000 pensionistë. Numri i pensionistëve apo i të gjithë atyre që marrin ndihmë sociale është rreth 730.000. Nga kjo mas, vetëm 70.000 nga këta e marrin format e pensionit, qofshin pension apo ndihmë sociale, nëpërmjet bankës.
por çfarë mendojnë vet pensionistët. Ata janë të ndarë në përzgjedhjen e tyre. Ta merrni në post? Jo, mia, nuk është. Ju do vazhdoni ta merrni në post? Në post do ta marr. S'na duket e mirë, po hajt më ne pleqë jemi morën vesh në këtë punë po. Po, shiko, unë jam në bank, do lan pension, kam ja 4 vite kanë dalë pension dhe do ta mira si gjithë miqtë e mi, shokët e mi që e mirë. Po shikoja rradh shumë atje të tjera probleme. Nga ka shumë procedura. Është shumë e lodhshme. Posta është më e shpejtë dhe më e saktë. Unë kam kaq vite që e marr. Bankat janë të detyruara që të hapin llogari bankare falas kur plotësojnë të gjitha rregullat e përcaktuara në ligjin për llogarinë e pagesave dhe shërbimeve bazike, ose në të kundërt, do të përballen edhe me penalitete që variojnë nga 50 deri në 250.000 lekë. Përzgjidhen 6 kompani huaja për ndërtimin e hekurudhës së Vorhan i Hotit. Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim thotë se këto kompani kanë kaluar fazën e parë të prokurimit për realizimin e projektit, vlera e së cilit është 356 milion euro. Aksi hekurudhor 120 km i gjatë lidh Tiranën me Malin e Zi. Avancon puna për projektin e hekurudhës Vorhan i Hotit. 6 kompani kanë kaluar fazën e parë të prokurimit për përgatitjen e projektit. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim ka bërë me dije në faqen e saj se bëhet fjalë për 3 kompani italiane, një kompani turke, një kompani nga Danimarka dhe një tjetër nga Greqia. Të 6 kompani tashmë do të vijojnë konkurimi në fazën e dytë të procedurës së prokurimit. Rreth 100 milion euro janë hua nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim për realizimin e këtij projekti. Si dhe pjesa e mbetur do të financohet në formë granti nga Korniza për investime në Ballkanin Perëndimor në vlerën e 160 milion eurove, vetëm pak ditë më parë qeveria nënshkroi edhe një marrëveshje me vlerë 100 milion euro me Bankën Evropiane të Investimeve për ndërtimin e linjës hekurudhore Vorhan i Hotit, si një nga bashkfinancuesit e këtij projekti, i cili ka një vlerë totale prej 356 milion eurosh. Linja hekurudhore me gjatësi rreth 120 km lidh Shqipërinë me Malin e Zi. Hekurudha Vorhan i Hotit është pjesë e rrjetit transeuropian të transportit të Bashkimit Evropian, që përfshin hekurudhat, rrugët ujore të brendshme, rrugët e transportit detar dhe rrugët për të lidhur qendrat urbane, portet, aeroportet dhe terminalet. Mbi 6.000 qytetarë të Shënkollit të Lezhës do marrin një furnizim më cilësor me ujë të pishëm. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku inspektoi punimet që pritet të përfundojnë në fillim të vitit të ardhshëm. Ujësjellësi i ri Shënkollit në Lezhë do të përfundojë në fillim të vitit 2025. Zëvendës kryeministra, njëherësh ministra e infrastrukturës Belinda Balluku, inspektoi punimet ndërsa theksoi përmirësimin e gjendjes financiare të ujësjellësit në këtë qark. Nga ky investim pritet të përfitojnë furnizim më cilësor me ujë mbi 6.000 abonent, duke mbuluar njëkohësisht edhe një pjesë të rëndësishme të zonës bregdetare. Rezultatet që un kam marr për 2024, thirrjen janë me vërtet mbështetëse. Domethënë uji i cili ne e quajmë uji për të ardhur, pra uji që ne e quajmë si humbje të përgjithshme teknike, nga 75 është ulur në 66%, por thjesht krahasimisht 23-24. Dhe ndryshim kaq i madh pra në përqindje, me të vërtetë është për tu lavdruar puna që është bërë administrator. Ministre e infrastrukturës vuri theksin tek ulja e kostove për shoqëritë e ujësjellësave, ku padyshim energjia elektrike është ajo që kryeson. Jemi një pjesë fushore dhe këtu të gjitha burimet vinë me anë të pusave, detyrimisht kemi dhe sistemin e pompimit, të cilat kryojnë koston më të madhe për sa i përket ujësjellësave, si të Lezhës ashtu dhe të Durrësit. Dhe e kemi diskutuar disa herë, kemi nisur disa projekte pilot që unë besoj që në bashkëpunim me kryetarin dhe me administratorin duhet gjetur një zgjidhje dhe këtu për të filluar dhe për të krijuar një sit prodhuese të energjisë së rinovueshme që do të përdoren nga ujësjellësit. Në qarkun e Lezhës pritet të nisin së shpejti një sër projekte të tjera për ndërtimin e ujësjellësave. Të miturit që janë përfshirë në krime të ndryshme dhe kanë kryer dënimin, ka nevojë për rehabilitim. Qendra e parandalimit të krimeve të miturve i ndihmon ata për të marrë një formim profesional si edhe për të gjetur punë. Në Shqipëri, përfshirja e të miturve dhe të rrimve në ngjarje kriminale po bëhet gjithnjë më shqetësuese vitet e fundit.
por megjithatë të gjithë meritojnë një mundësi të dytë. Qendra e parandalimit të krimeve të të miturit u themelua 3 vite më parë si strukturë nën kujdesin e Ministrisë së Drejtësisë, nisur nga situata e krijuar e rritjes së kriminalitetit tek fëmijët. Rreth 20 të mitur dhe të rinj kanë qenë pjesë e programeve të riabilitimit dhe të riintegrimit. Numri i recidivistëve ndërta ka qenë i ulët, mund të themi rreth 2, dhe pjesa tjetër kanë përfituar nga programet që ofrohen edhe nga njësitë e qeverisjes vendore në koordinimin e qendrës edhe me mbështetjen e partnerëve. Për një të mitur që përfundon pas hekurave, riintegrimi në shoqëri është një moment delikat. Kjo qendër i ndihmon ata të ndjekin kurse profesionale apo në gjetje një pune për të rinisur jetën, të lënë në mes në çastin e kryerjes së krimit. Ky është qëllimi jon, integrimi i të rinjve që ata të kenë shpresë për të ardhmen, të jenë dinjitos në të ardhmen e tyre dhe të jenë të fortë. Dhe ti kemi këtu pranesh. Ja, që në kohën që janë në institutin e të miturve në Kavaj, ata vazhdojnë shkollën, njësoj si gjimnazistët e tjerë apo në nivelin e klasës ku janë. Dhe gjithashtu i nështrohen edhe programeve të kurseve profesionale, nështë asaldator, hidraulik, apo programeve të tjera. Tipologjia e kriminalitetit tek të miturit është ndryshme. Kryesisht kemi të bëjmë me shitjen dhe trafikimin e lëndëve narkotike dhe vjedhjen, si dy tipologjit më të shpeshta, të paktën të grup mosha 14-18 vjeç. Ka dhe vepra të tjera, si që janë plagosjet për shkak të konflikteve të qastit, e cila është një vepër që po fillon po rritet, ndoshta për shkak të problemeve emocionale, mos menaxhimit zemrimit. Qëllimi është që të rinjtë të cilët përfshihen në ngjarje kriminale pas përfundimit të dënimit, të mos rikthehen më tek krimi, por të integrohen në shoqëri, një lloj si të mos ngabuar asnjë moment në jetë. Ka qenë gjithçka përgatitur për hapësirën informative Shqipëria sot, të tjera zhvillime mund t'i ndiqni duke klikuar në webfaqen abcnews.al, ABC News e gjeni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Me edicionin e mesditës, vjen kolegja Jeta Kasemi, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj.